Alba Story prezanton. Asnjë libër nuk mund ta shkruaj atë që të sjell fati. Unë sot jam një grua rreth të 40-tave. Kam jetën time, kam një familje të ngritur dhe ditët e mia kalojnë në një qetësi të zakonshme. Por për të kuptuar atë që më ndodhi këtë verë, duhet të kthehem 20 vite më parë, kur isha thjesht një vajzë që po mbaronte universitetin. Në ato vite, unë kisha një lidhje të fshehtë. Ishte një nga ato ndjenjat e forta të rinisë që të bëjnë të mendosh se bota fillon dhe mbaron aty. Djali me të cilin isha lidhur ishte pjesë e një rrethi të ngushtë shoqëror që kishim në fakultet. E ne e mbajtëm gjithçka të fshehur. Kohërat ishin ndryshe. Mentaliteti ishte më i ngurtë dhe ne nuk donim që fjalët të përhapeshin lart e poshtë. Takoheshim vjedhurazi, larg syve të njohurve dhe bënim plane për një të ardhme bashk. Por gjërat nuk shkuan ashtu siç i kemi menduar. Pak para se të mbyllim studimet, ai mori një vendim të papritur për të ikur në emigrim. Zgjodhi Francën. Kushtet e tij ekonomike ishin të vështira dhe ai besonte se vetëm andej mund të rregullonte jetën e tij. Ditën që iku, ne nuk u ndam. Nuk pati asnjë fjalë lamtumire apo mbyllje të historisë sonë, por mbetëm pezull. Ai iku me premtimin që do të bënte dokumentet dhe do të kthehej, ndërsa unë mbeta këtu duke e pritur. E prita një vit, 2 e 3, e kaluan plot 5 vjet. Emigrimi ishte i pamërshishëm dhe letrat e tij në Francë nuk po rregulloheshin. Telefonatat u ralluan, largësia bëri të veten dhe shpresa ime po venitej çdo ditë. Në këtë kohë, familja ime filloi të bëhej merak për moshën time. Nuk vonoi shumë dhe në shtëpinë tonë erdhën njerëz për mblesëri. Rastësia më e hidhur e fatit ishte se djali që kërkonte dorën time ishte pikërisht një nga shokët e tij. Ishte shoku i të dashurit tim që ndodhej në Francë. Unë isha lodhur nga pritja. E dija që ai nuk do të kthehej shpejt dhe familja me vuri para një fakti të kryer. E kështu edhe unë pranova. E u martova me këtë djalë i cili nuk dinte absolutisht asgjë për historinë time të vjetër me shokun e tij. Ne kishim qenë aq të kujdesshëm sa askush nuk e kishte zbuluar kurrë. E kështu, unë nisa një jetë të re. E mbylla atë kapitullin e rinisë dhe u përqendrova tek shtëpia ime. 20 vite kaluan kështu. Burri im mbante kontakte të rralla me shokët e vjetër, por secili kishte jetën e vet. Këtë verë dëgjova një lajm që më trazoi tërësisht. Burri më erdhi në shtëpi pas pune dhe më tha krejt normalisht që shoku i tij i vjetër ishte kthyer përfundimisht nga Franca. Ai më tregoi që kishte mbyllur gjithçka andej, e tani do të jetonte këtu. Kur dëgjova emrin e tij, më kapi një siklet i papërshkrueshëm. Më dukej sikur një derë mbyllur me kyç po hapej me forcë. Nuk fola, thjesht vazhdova punën të shtëpisë, por mendja ime ishte bërlemsh. Vetëm 2 ditë pasi kishte mbërritur në qytet, ai erdhi në shtëpinë tonë për vizitë. Burri e kishte ftuar për darkë. E kur e pash tek dera, pas 20 vitesh, atëherë
diçka u thye brenda meje. Ai kishte ndryshuar, ishte bërë një burr i pjekur, por tiparet dhe fytyra e sytë e tij ishin po ato. E prita si një zonjë shtëpie, pa dhënë asnjë shenjë. Shtruam tryezën, hëngrëm darkë dhe ata të dy filluan të kujtonin kohët e fakultetit. E gjatë bisedës, ai hodhi një ide burrit tim. Dëgjoj, tha, kemi 20 vjet po u parë si grup. Ai mbledhim edhe ata djemtë të tjerë të shoqërisë dhe të bëjmë një fundjavë vetëm në burrat, të shkojmë 2 ditë në plazh në jug, e të rrim e të çmallemi. Burri im që e donte shumë shoqërinë, pranoi menjëherë me gëzim. U organizuan shpejt, gjetëm dhe 4 shokë të tjerë dhe lan ditën e nisjes. Mëngjesin që do niseshin, burri im bëri gati çantën e vogël dhe doli. Por rreth 1 orë më vonë, ai më mori në telefon. U nisë, më tha, por ai shoku nga Franca nuk erdhi dot. Na tha në momentin e fundit që i kishte dalë një punë e papritur me disa dokumente pronash. Nejse, tha, ne vazhduam rrugën. E mbylla telefonin dhe ula në sallon. Mendoja me vete se sa keq i kishin ecur gjërat, por nuk kisha kuptuar asgjë nga ajo që po luhej në të vërtet nga ai. Rreth drekës, kur isha e sigurt që burri im dhe shokët e tij kishin mbërritur tashmë në plazhet e jugut, u dëgjua zilja derës. Unë ngrita, e hapa derën dhe shtanga. Aty ishte ai, kishte ardhur i vetëm. Pastaj e kuptova me njëherë të gjithë skemen. Ai nuk ishte pasur asnjë punë me dokumente. Ai e kishte bërë gjithë atë organizim pikërisht për këtë moment, për të nxjerrë burrin tim nga shtëpia, për ta nisur larg qytetit e për të gjetur një mundësi që ne të dy të flisnim vetëm për vetëm. A mund të hy? Me pyeti ai. I hapa rrugën që ai të futej, pa i thënë asgjë. E ulëm në sallon, aty ku një natë më parë kishim ngrënë darkë që të tre. Por tani ishim vetëm në të dy dhe pesha e 20 vitje heshtjeje qëndronte bashkë me ne. I përgatitja një lëng frutash, ja vura mbi tavolinë dhe ula për ballti. Zemra sa nuk me dilte nga krahërori. Ai filloi të fliste i pari, biseduam gjatë. Me tregoi për vitet e parë në Francë e sa vështirë kishte qenë, se si kishte fjetur rrugëve e si kishte mbetur pa asnjë mundësi për të më kërkuar. Unë e ndëgjoja me vëmendje. Pastaj i fola edhe unë, i tregova se sa shumë e kisha pritur, si kisha qëndruar duke parë rrugën për 5 vjet më radhë, derisa nuk munda më. I thash se martesa me shokun e tij nuk ishte një hakmarrje, por një zgjidhje e dëshpëruar që pak a shumë ma imponoi edhe familja ime. Kishim shumë mall teksa zbraznim ato pengje të vjetra. Çdo fjalë që thoshim ishte një gur që na hiqej nga shpirti. Diskutuam për atë që mund të kishim qenë dhe për atë që u bëm. E biseda po shkonte drejt fundit dhe ai dukej i ngarkuar me faj. Duke ecur pak përpara, me pa dhe me the me një zë shumë të butë plot pendes. Kështu pas ka qenë shkruar kjo jetë, moj syzeza ime. Ai e tha atë fjalë aq natyrshëm, syzez. Ishte nofka që ai ma kishte vënë kur ishim 20 vjeç. Fjalë që nuk e kishte përdorur askush tjetër në këtë botë për mua. E sa po ndëgjova atë fjalë, gjitha i murë që kisha ngritur rreth vetes për 20 vjet, u shua, u mallëngjeva pa mas. Ndjeva një dhimbje të përzier me një mall të papërshkrueshëm.
Unë ngrita nga vendi dhe shkova drejt tij, e nuk u mendova dy herë, por ju hodha në krah dhe përqafova fort. Edhe ai më përqafoi duke më mbajtur po aq fort. E qëndruam ashtu të heshtur, duke kërkuar falje pa folur. Dhe nga i përqafim i gjatë e plot mall, ne u afruam edhe më shumë dhe filluam që të putheshim në buzë. Putheshim në buzë, por njëkohësisht edhe lotët rridhnin. E ndërsa ai filloi që puthjet i zhvendoste nga poshtë faqes tek fyti. E nëse doni të ndëgjoni historinë deri në fund, bëjini videon like, a nëse nuk doni, abonohuni ose bëjini subscribe.